huyendo del pasado. Ju kërkojmë ndjes. Një pjesë të madhe që kanë ardhur në këto takime që janë këmp, pavarësisht se u munduam që të ketë karrige për këdo. Pa humbur kohë, lejoni që në emër të popullit Elbasanit i uroj mirëseardhjen në qeverisë në qarkun ton dhe sigurisht t'i uroj gjithë shqiptarëve kudo gëzuar ditën e verës, se dita e verës e ka kryeqytetin Elbasan. Qarku ynë është një qark me shumë pasuri kulturore, me shumë pasuri natyrore, të cilat është detyra jonë që t'i vëmë në dobi të zhvillimit ekonomik e social të këtij qarku. Për sa i përket pasurive kulturore, nga kalaja Elbasanit tek kështjella e Skambisit, Via Ignatia e deri tek xhamit e shumta, kishat e shumta, të cilat japin një arsye të madhe të gjithë atyre që duan të vizitojnë qarkun ton çdo cep. Për sa i përket pasurive natyrore, po ashtu, ato janë një mundësi e madhe zhvillimi ekonomik për cilin unë do dua të ndalem sado pak. Bujësia natyrisht është sektori më i rëndësishëm i zhvillimit të qarkut tonë, në sajt klimës, në sajt të pjellorisë, tokës, dhe sigurisht rajoni ynë është shumë i njohur në disa cilësi që e bëjnë bujësinë një prej dimensioneve më të rëndësishme në cilën ne do të zhvillojmë një bujësi të standardeve të vendeve fqinje, të cilat janë një model i suksesshëm e për cilat për një pjesë tyre ne sa po kemi diskutuar në një prej takimeve që zhvilluam në zonën e Treganit me banorët asaj zone, të cilët sot janë një model suksesi dhe një model zhvillimi për gjithë qarkun tonë. Industria dhe energjia, sigurisht, Elbasani nuk është më vendi ku zhvilloi kombinati më i madh ai metalurgjik, por sigurisht burimet minerare, ato të kromit, hekurnikelit, ish minerat, burimet hidrike, hidrocentralit e vogla sigurisht janë një arsye madhe për të bazuar një plan zhvillimor të qëndrueshëm në industri dhe energji. Transporti dhe logjistika janë po ashtu faktor të rëndësishëm të zhvillimit Elbasanit. Elbasani ka një pozicion gjeografik shumë të rëndësishëm, është pjesë e trinomit të rëndësishëm të zhvillimit ekonomik të Shqipërisë, Elbasan-Tiranë-Durrës, dhe sigurisht që përmes Elbasanit kalon korridori 8 dhe është një bosh qendror i zhvillimit ekonomik të qarkut ton. Për sa i përket makroprofilit të zhvillimit për qarkun ton, ajo që do dua të them është që për shkak të pozicionit gjeografik, të diversifikimit dhe të kooperimit sektorëve të bazë të bujqësisë dhe turizmit, është synimi ynë që në 3 vite të ardhshme ta kthejmë Elbasanin në një qendër të zhvillimit të rëndësishme dhe sigurisht që në këtë kontekst do doja të përmendja Bashkinë e Prenjasit si një prej zonave në cilën synimi ynë është ta shëndrojmë atë në një hub logjistik për vetë faktin se është zona e parë kufitare për gjithë lindjen që zbret drejt perëndimit përmes korridorit 8. Për sa i përket prioriteteve strategjike dhe impaktit të pritshëm të zhvillimit në polin rajonal të Elbasanit, për mua sot shumë rëndësishme lajmi që ndau me gjithë shqiptarët kryeministri sot pas përfundimit mbledhjes qeverisë, që pas gjithë asaj historie ku unë uroj që drejtësia të bëj punë vet, që prokuroria të bëj punë vet, rruga Tiranë-Elbasan brenda këtij viti më në fund përfundon dhe sigurisht që ky është i lajmi i mirë për gjithë Elbasanin, por mos harrojmë që për
keq qeverisjen e atyre që e nisën rrugën pa projekt. Dhe sigurisht për kostot e një koalicioni të tepsis që nuk jemi më, sigurisht që po paguajmë një fatur edhe më të madhe, edhe më të madhe, se sa është kosto e reale e asaj rruge, dhe prandaj kërkesa jonë është që të bëhet një transparencë plot nga institucionet e drejtësisë për atë aks rrugor. Gjithashtu, pjesë e dimensionit zhvillimit ekonomik dhe turizmit zonës është via e vjetër Egnatia. Aktualisht janë me qindra turistët e huaj që e shfrytëzojnë këtë rrugë të vjetër për arsye të turizmit që ofron ai rrugë. Për disa cilësi që lidhen me disa prej bashkive, për zonën e Elbasanit unë do doja të theksoja disa zona të rëndësishme. Gjergjani, Shirgjani dhe Cerriku janë një mundësi e madhe zhvillimit shërbimeve që mbështesin sektorin bujësor dhe si gjithashtu dhe industrinë agropërpunuese, Gjinari, Tregani, Shushica, Funari për turizmin natyror dhe zona e Bradasheshit, e Shelçanit, e Shionit, Ligjat, Tregani, potencialet të zhvillimit malor, kulturor, por edhe të vënjes në efikasitet plot të burimeve natyrore të Ligjave. Dhe sot bashkë me kryeministin ishim aty pikërisht për t'i dhënë rëndësinë që i takon. Duhet ju them, janë 40.000 shqiptarë nga Kosova dhe Maqedonia që aktualisht vinë çdo vit në Ligjat e Elbasanit. Ky është një mundësi e madhe, janë rreth 200 milion lekë të ardhura që bashkia e Elbasanit mbledh çdo vit vetëm nga të ardhurat e turizmit të Ligjave të Elbasanit. Për sa i përket bashkive të tjera, po kaloj sa do pak në secilën prej tyre, tek Belshi. Belshi është një zonë me funksione administrative në ofrimin e shumë shërbimeve dhe zhvillimin agrobujësor dhe të hotelerisë, atë të agroturizmit, por zoti kryeministër, kolegë ministra, Belshi nuk mund të ketë një zhvillim që ndryshëm ashtu siç duam ne, nëse nuk investojmë që tani në një sistem të shpërndarjes ujit pishëm në secilën prej njësive administrative të kësaj zone, që është edhe problemi i trashëguar prej kaq shumë vitesh në atë zonë. Në Gramsh nuk e fsheh kënaqësinë, them drejtën, si deputeti këtij qargu, që Gramshi nuk është më ai xhepi i harruar që për të shkuar në Gramsh duhet merrje vetëm rrugën për në Gramsh. Brenda këtij viti Gramshi është një ny shumë e rëndësishëm e shkurtuar e lidhjes ndërmjet qarkut Elbasanit me qarkun e Korçës, po të kemi parasysh rrugën që ka përfunduar deri në Cerrik, rrugën e përfunduar deri në Gramsh dhe daljen e shkurtër nga Gramshi në Lozhan për ta lidhur atë me Korçën. Dhe sigurisht që nuk duhet lëm pa përmendur resurset natyrore shumë të mira që janë një burim i rëndësishëm zhvillimi turistik për atë zonë. Për bashkinë e Prensit, unë e thash që në krye të prezantimit tim, për ne i gjithë projeksioni zhvillimor për vitet e ardhshme është shëndrimi i Prensit në një hub të rëndësishëm logjistik doganor për gjithë lindjen që zhbret drejt perëndimit përmes korridorit 8, sepse është pika jonë kufitare më e madhe me Maqedoninë dhe sigurisht që duhet shndruar në një hap të rëndësishëm, por pa harruar dhe të gjitha burimet natyrore, kryesisht miniera që ka zona e Prensit. Për bashkinë e Librazhdit, sigurisht që është një bashki e madhe ku në vitet e fundit është investuar goxha dhe sigurisht që qoftë turizmi, por qoftë edhe burimet tjera natyrore e bëjnë shumë atraktive. Për bashkinë e Cerrikut nuk e fsheh që gjatë 4 viteve të kaluara ne kemi investuar goxha krahasimisht me bashkitë e tjera, por do t'i qëndrojmë angazhimin që kemi marrë gjatë procesit edhe të bashkëqeverisjes me kontaktet që kemi zhvilluar me banorët e Cerrikut për të investuar në sektorin dhe në sistemin e shpërndarjes energjisë elektrike. Nga të gjitha takimet që kemi zhvilluar në kuadër të bashkëqeverisjes në të gjitha njësitë administrative të Cerrikut, problemi kryesor është çështja e furnizimit e cilësisë dhe e sistemit shpërndarjes energjisë elektrike. Zoti kryeministër, kolegë ministra dhe ju të gjithë ftuar, nuk dua ta fsheh faktin që në 4 vitet e kaluara në qarkun e Elbasanit janë investuar gjithsej 500 milion dollar. 500 milion dollar të investuar në Elbasan kryesisht në infrastrukturë, por
nuk duhet lë pa përmendur të gjithë një pjesë të madhe të projekteve në rilinjen urbane tashmë që po përkthehet në edhe në projektet e mëdha të investimeve dhe në zonat rurale. Sigurisht jemi sot me banorët e Elbasanit dhe secili prej tyre do donte të dëgjonte projektet kryesore të investimeve në Elbasan dhe un jam shumë i sigurt që ajo që u diskutua sot edhe në mbledhjen e qeverisë, që ishte një prej pikave më të rëndësishme të diskutimit në mbledhjen e qeverisë zhvilluar në Elbasan, është pikërisht shndrimi i ish metalurgjikut në një prej zonave më të rëndësishme të zhvillimit ekonomik që argëton. Kemi trashëguar një gërmadh nga ajo çfarë kam ngelur nga metalurgjiku, po ndoftoja secilin për jush të vizitonim njësitë e reja të prodhimit dhe të punësimit që po rriten dita ditës në zonën e Elbasanit. Elbasani ka trashëguar një problem të vjetër atë mjedisor dhe sigurisht që ne po punojmë çdo ditë për ta përmirësuar, por duhet i them me kokën lart gjithë atyre që sot kritikojnë me pa drejt, Elbasani është bashkia e parë në Shqipëri ku sot përpunimi dhe trajtimi mbetjeve bëhet sipas standardeve më të mira europiane. Dhe ata që do të vinë nesër për ditë vere në Elbasan për të parë panajirin agroushqimor, janë ftuar gjithë të vinë të bëjnë një vizitë tek impianti i trajtimit të mbetjeve, një standard tërësisht europian dhe më i miri sot Shqipëri, model zhvillimor për gjitha zonat, por pa harruar që duhet rrisim sa më shumë kujdesin dhe kontrollin për mjedisin. Një bashkëpunim më i ngushtë me inspektoriatet për të parandaluar çdo lloj ndotje, sepse banorët e Elbasanit është e vërtet që shpëtuam nga ndotja që vinte nga plerat, po sot kemi të domosdoshme të shpëtojmë dhe nga ndotja që vjen nga industritë caktuara të cilat nuk respektojnë kriteret minimale mjedisore. Ndoshta u zgjata, sigurisht që në këtë takim të madh të bashkëqeverisjes me banorët e Elbasanit, nuk dua ta fshej edhe një të dhënë tjetër që ka të bëjë me numrin e madh të qytetarëve të Elbasanit të cilët janë përfitues të shërbimit që ofrohet tashmë përmes ankesave që kalojnë përmes portalit Shqipëria që duam. Sot këtu kemi me 10 qytetarë të cilët janë drejtuar në portalin e bashkëqeverisjes dhe sot janë përfitues të shumë shërbimeve që ato sillin dhe koeficientin më të mirë në fakt e kemi në atë të përmirësimit të shërbimit të zyrës regjistrimit pasurive të paluajtshme. Sot po japim më në fund certifikata pronësie që nga koha e Shaban Memis, nuk di çka kanë pasur ata miq që kanë qenë atje që nuk kanë dhënë certifikata e pronësisë që nga koha e Shaban Memis. Janë 470 raste të trajtuara dhe sot janë dosjet gati për të marrë certifikatat e pronësisë në zyrën e regjistrimit pasurive të paluajtshme. Faleminderit gjithëve. Shumë faleminderit për këtë pjesëmarrje ngrohtë dhe sigurisht mendoj që momenti i parë janë koordinatorët e bashkëqeverisjes, ata që mund të jepin disa prej indikatorëve të realizimit deri më tanishëm të këtij procesi kaq të rëndësishëm. Faleminderit shumë për këtë pjesëmarrje kaq të madhe. Dhe vjen keq se kur hym pam edhe shumë njerëz që ishin mbetur jashtë. Nuk e di çfarë ju ka treguar këta Holandë që do ndodhi. Megjithatë besoj që siç e tha edhe ta Holandi, është një aktivitet që ia vlen, sepse e vërteta është se falë ndërveprimit me platformën e bashkëqeverisjes, janë adresuar këtu në këtë qark shumë probleme të mbartura. Nga ato problemet e vogla në thonjza,
të njerëzve të zakonshëm, të familjeve të zakonshme, por që për njerëzit e për familjet janë probleme shumë të mëdha dhe arsye për stres, për humbje besimi, edhe për zhgënjime të mëdha. Para se sa të them disa fjalë lidhur me platformën dhe me pse është shumë e rëndësishme që kushdo që ka një problem me administratën të mos dorëzohet, por të bashkohet me ne përmes platformës, unë kam kënaqësinë të jem këtu bashkë me disa qytetarë, zonja dhe zotëri të kësaj zone, që më treguan se janë nga ata që kanë marrë mundimin që t'i drejtohen platformës dhe faktikisht kanë marrë edhe zgjidhje për saj. Kështu që po e kaloj fjalën me radhë për t'i dëgjuar historitë e tyre njerëzore dhe shumë të zakonshme për fat keq për shumë njerëz tjerë që vuajnë me vite nga njëherë për një titull pronësie, për një leje legalizimi dhe për gjithë farë shërbimesh që administrata ka për detyrë t'ia u jap në kohën e dur, siç e parashikon ligji dhe siç janë detyrimet e saj. Përshëndetje të gjithëve. Për ata që s'më njohin, unë quhem Florenca Stafa dhe jam e profesion mësuese. Jam sot këtu për të ndarë me ju eksperiencën time lidhur me nismën e Zotit Kryeministër për platformën e bashkëqeverisjes me qytetarët. Kisha një problem me vëllain tim në Itali, të cilit prej kohësh i kishin skaduar pasaporta dhe dokumentet e tjera, dhe konsulata shqiptare në Milano nuk i kishte dhënë zgjidhje problemit, dhe mendova t'i drejtohem platformës për Shqipërinë që duam, duke paraqitur aty kërkesën time për një zgjidhje të problemit. Për qenë e sinqert, nuk e mendova që problemi im do të merre në konsiderat, por jam befasuar kur brenda fare pak ditëve më kontaktua nga zyra për bashkëqeverisjen dhe me njëherë problemin e përshkallëzua në instanca vertikale duke zgjidhur atë në një kohë rekord. Mua personalisht nuk më desh televizja qoftë një ditë vetë me drejt Tiranës, të trokisja në zyra pa fund, apo në radhë të gjata. Ndaj, dua të përgëzoj stafin, i cili më në krye zonjë Nermonella Gjafa, drejtoresh, më falin ndoshta për mbi emrin, së se mbaj mënd, drejtoresh e zyrës për bashkëqeverisjen, e cila merë në shqyrtim të gjitha ankesat e qytetarve. Si dhe koordinatorën e zyrës, zonjën Luela Hajdaraga, pranë Ministrisë për Evropën dhe Punët e Jashtme, e cila për ditë të tëra, orar pa orar, është marrë me zgjidhjen e problemit në një kohë rekord. Në fakt, më ka bërë përshtypje gjuha e profesionalizmit, e korrektesës, e përkushtimit dhe e gatishmërisë. Ndaj duat ju them, Zoti Kryeministër, me bindje të plotë se nisma të tilla e kanë suksesin të garantuar vetëm kur pranë ke njërës të aftë. Dhe ashtu si që ky dikaster funksionon më së miri, në fakt ka edhe institucionet të cilat mendoj që duhet a përmirsojnë punën e tyre. Pak më sipër tash jam e profesion mësuese dhe ne kemi vendosur të jetojmë dhe të punojmë në Shqipërinë tonë të dashur. Kemi vendosur që fëmijët tanë të arsimojmë në Shqipëri. Ndaj nëse më lejoni, dua t'ju kërkoj që arsimi të jetë prioriteti juaj primar ku të zërë vënd realisht meritokracia. Sot ka kuadro me integritet të lartë profesional, por që janë lëndë në hije. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Me mirë kuptimin për ata që janë në këmbë në fund sallës, por me mos kuptimin për zhurmën që vjen nga fundi sallës,
Unë do dëshiroja që kush reziston, të rezistoj, kush nuk reziston, do të si puna ime të ullet, kush s'ka ku të ullet, shkoj të ullet, diku tjetër. Do kërkoja të ndërhynte ministri jashtëm, i cili ka udhëhequr një reformë të rëndësishme për sa i përket lehtësimit procedurave për shqiptarët në migracion, duke pasur parasysh që çështja e dokumentave për shqiptarët në migracion ka qenë një tmerr i madh i trashëguar. Natyrisht nuk është një çështje që mund të konsiderohet ende e zgjidhur tërësisht, por duke qenë se pas zgjidhjes problemit të zonjës dhe ka jo pak raste të ngjashme për dokumenta me konsulatat që ndronë personalisht ministri jashtëm, sepse sekreti i suksesit të platformës është se çdo ankesë që qytetari bën në platformë shkon drejt për drejt tek ministri ose ministria. Nuk është një ankesë që mbetet në ato kthesat e burokracisë. Zoti ministër, fjala është për ju. Duhet ngrihni në këmbë dhe të dilni përpara popullit. Merë mikrofonin. Faleminderit. Faleminderit Elbasani për mikpritjen edhe organizator. Faleminderit Aulan. Faleminderit edhe zonjës për fjalët e mira që tha, për gjithë ekipin që qëndron pas platformës. Ne kemi bërë disa përmirësime dukshme për sa i përket mënyrës se si ofrojmë shërbimet, sidomos në Itali dhe në Greqi, ku kemi edhe sportelet kryesore të konsulatave tona, duke u përpjekur për të ardhur sa më shumë ndihmë bashkëtetarëve tan që jetojnë në Itali dhe Greqi. Sidomos me Italinë kemi bërë shumë progres, jo vetëm për sa i përket shërbimeve online që ne ofrojmë atje, pra pa pasur nevojë për të qenë prezent vetë personi, por edhe me disa shërbime, siç është rasti i certifikatave, që mund të merren pa pasur nevojë për të ardhur në Shqipëri. Jemi në të njëjtin proces edhe me Greqinë. Sfundmi pala greke, siç dihet, ka hequr një rezervë për sa i përket aplikimit të vulës apostile, janë rreth 6.7 milion euro në vit që do të kursejnë qytetarët tanë që jetojnë dhe punojnë në Greqi, për të mos llogaritur këtu edhe kohën që do t'i duhet shpenzonin krahas detyrimeve financiare që kishin për vendosin e vulave dhe certifikimin e dokumenteve. Të njëjtin praktik, siç kemi bërë me Italinë, ne dëshirojmë ta bëjmë edhe me Greqinë, edhe nga dhënat që kemi edhe në qarkun e Elbasanit, ka njerëz që jetojnë dhe punojnë në Greqi dhe besojmë se kjo do t'i vi shumë ndihmë qytetarëve tanë. Pavarësisht se pranë çdo sporteli konsullor ne kemi të instaluar një teknologji të lartë për sa i përket ofrimit të këtyre shërbimeve, ka një llogari në Facebook, në Twitter dhe në website. Si rasti zonjës, unë do të nxisja edhe qytetarët zakonshëm të vendit që na ndjekin përmes medias që të aplikojnë tek platforma e bashkëqeverisjes me njerëzit, të shprehin interesin e tyre apo sugjerimet e tyre apo kritikat e tyre, dhe ne do të përpiqemi të jemi maksimalisht në funksion të tyre. Faleminderit. Shumë faleminderit, dua ta nënvizoj specifikisht atë që pregu ministri lidhur me faktin që kjo sigurisht nuk është e lidhur me platformën, por me që jemi në temën e lehtësimit të shërbimeve për emigrantët, që çdo vit 6.7 milion euro nga puna dhe gjaku i emigrantëve shqiptarë në Greqi shkonin për dokumenta. Fal dialogut dhe këmbgulljes son, kuptohet, ministrit, në një proces shumë të vështirë, ne arritëm që këto 6.7 milion euro çdo vit nga arka e burokracisë greke
t'i lëmë në arkën e familjeve të emigrantëve shqiptar. Është pak apo shumë, këtë le ta gjykojnë ata që na bëjnë gjyqet çdo ditë nga kafeneja në Facebook. Përshëndetje të gjithëve. Quhem Kitty Shell dhe jam këtu për të shprehur minjorjen ndaj kryeministrit dhe zyrës bashkëqeverisës për zgjidhjen e problemit tim. Atëherë un kam mbaruar për mësuesi matematik fizik, por nuk pata mundësi të licencohesha në korrik të vitit 2017 sepse u bëra nën. Dhe për këtë arsye duhet të licencohesha në dhjetor të vitit 2017. Përpara se më u licencuar, nga që e dija që portali zakonisht bëhet në janar, siç është bërë vitin e kaluar, u interesova nëse mund të çoja dokumenta apo jo dhe më thanë që pa letrën e licencës nuk mund të aplikoja. Atëherë bëra provimin e licencës, u licencova dhe u drejtova sërish në drejtorinë arsimore, kur më thanë që tashmë afati kishte përfunduar i dorëzimit të dosjeve. Data e provimit tim ishte 26 dhjetor dhe data e dorëzimit të dosjeve e fundit ishte 22 dhjetor. Atëherë i binte që unë të mund të dorëzoja dosjen time vitin tjetër. Për këtë arsye i bie të humbja edhe një vit. Isha e pashpresë dhe mendova të shkoja në platformën e bashkëqeverisjes ku i dha dhe zgjidhje problemit tim. Jam shumë e kënaqur sepse zgjidhja erdhi për 2-3 ditë, ishte një përgjigje dhe u lumturova pa mas. Falënderoj shumë zotin kryeministër dhe i sugjeroj të gjithë shqiptarëve që kanë të tilla probleme të aplikojnë te kjo platformë sepse do shikoni që do keni një zgjidhje ashtu siç di vetëm zoti kryeministër të zgjidh problemet. Faleminderit. Tani un nuk i pranoj falënderimet që nuk më takojnë se dhe realisht jo për modesti, po nuk është merita ime. Është merita e ministres arsimit, sepse thash sekreti i gjithë këtij sistemi është që ne të bëjmë në çdo ndërveprim me çdo qytetar që hyn në platformë atë që kemi premtuar. Te cila ka qenë çdo qytetar, çdo qytetare mund të jetë pjesë e koalicionit tonë qeverisës. Dhe duke u regjistruar në të platformë, ka të njëjtin akses në qeveri si që ka një deputet, si që ka cili do titular. Dhe me njëherë për problemin e ti, apo të saj, interesohet titulari i ministrisë, ministri ose ministria. Që do thotë që në këtë mënyrë, nga një anë qytetarët ngren zërin, nga ana tjetër ministri ose ministra përkatëse bashkohet me të dhe kështu grabitçari, paraziti apo ai zyrtari që nuk e ka vënë ujë në zjarr për të zgjidhur problemin e qytetarit është në kurth, nuk ka ku shkon. Dhe vetëm kështu ne nga njëra anë zgjidhim problemin dhe nga anë tjetër çojmë çdo ditë mesazhin poshtë në zyrat e shtetit se çdo qytetar që të vjen përpara për të kërkuar të drejtën e tij ka fuqinë të pushoj nga puna, se ajo që ndodh është që pasi zyra përkatëse nuk të ka dhënë përgjigjen që ti meriton me ligj dhe ti ke drejtë të drejtën e merë për mes platformës, vazhdon pastaj hetimi mbrapa, pse s'u dha përgjigja, dhe nëse përgjegjësia ka qënë individuale e njërit apo tjetrit, a i njëri apo tjetri largohen nga detyra. Kjo është mënyra si funksionon, dhe prandaj unë duhet i inkurajoj të gjithë, dhe për më tepër e kam thënë dhe përsëris, këtu nuk është puna se do paguash lek për të bërë ankesën. Këtu nuk është puna se do humbasësh orë apo ditë për të bërë ankesë. Është shumë më e thjeshtë se sa të marrësh rrugën e të shkosh të mbash rradha, apo se sa të shkosh kërkosh miq, apo se sa të shkosh edhe të paguash lek. 3 minuta të futesh në platformë, të regjistrohesh,
qonë qështjen dhe do presësh 10 dit. Ma adje për para 10 ditësit, nëse nuk jam i gabuar, me njëherë të vjen përgjigja, umor, ankesa, po trajtohet. Dhe brënda afatit ligjor, ti merë përgjigje. Në rastet kur ka kalim të afatit, për arsye, caktuar objektive, për sëri, ti merë një sqarim dhe të kërkohet mirë kuptimi për pak më shumë kohë. Deri më sot që platforma ka nisur të jetë efektive dhe që është ende në një fazë fillestare, janë mbi 5.000 raste. Po ajo që është dramatike është që shumica e rasteve janë raste që janë skandaloze për nga fakti se janë me vite. Me vite. Dhe janë zgjidhur në një kohë rekord. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje kryeministri. Quhem Petri Toxha, vim nga fshati Qerret, ish komuna Pisha e Gramsh. Kishim problemin e shtëpive, na ka të ndërtuar banja në mbështetjet e bashkisë dhe deputetit. U munduam prej 25 vitesh dhe asnjë zgjidhje nuk gjetëm. U mendova, vinja të kryetarja, vinja të zotit deputet, asin gje. U detyrova, i shkrujta bashkëverisjes. Edhe u gjithë zgjidhja brenda 2 javëve. Ju faleminderit, që ku kryeministër dhe të gjithë fshatarët e mi. Shumë ju faleminderit. Me të gjithë drejnë e fshatarëve. Shumë ju faleminderit. Për 25 vite arritëm për 2 javë. Shumë të faleminderit. Ne më fshatë. Tani, pandaj ka ardhur Ministria e Drejtësisë këtu në Elbasan, sepse pjesa më e madhe e problemeve të platformës lidhet me pronën, lidhen me hipotekat, lidhen me legalizimet, dhe aty është dhe pjesa ku jo vetëm volumi i ankesave, po dhe nevoja për të reaguar në mënyrë të menjëhershme dhe për t'i pastruar këto sisteme nga gjithfarë grabitqarësh që vazhdojnë ka akoma plot në përzyra, gjithfarë parazitësh është më e madhe. Kështu që zonja ministre është përgatitur të thotë për ju disa fjalë lidhur me këtë aspekt të procesit të bashkëqeverisjes. Përshëndetje gjithve, është kënaqësi që ndodhem këtu për para jush dhe në këtë takim ku qindra njerëz janë të pranishëm, për vetë faktin që Ministria Drejtësisë gjatë kësaj periudhe ka ndërmarrë një sër masash lidhur me problemet që vinë tek platforma Shqipëria që duam.pl. Dhe më besoni, numri më të lartë ankesave deri tani e ka Ministria Drejtësisë, dhe dy institucionet të cilat i adresohen më shumë këto ankesa, janë pikërisht zyra e regjistrimit pasurive paluajtshme, hipoteka dhe aluizni. Aktualisht kemi marrë një sër masash, duke përfshirë jo vetëm masat ndaj punojzve të cilët kanë zvarritur proceset edhe dhënjën e certifikatave për qytetarët, por njëkohësisht dhe masa administrative deri në penale për të gjitha ata të cilët kanë abuzuar me ligjin. Dhe jemi të vendosur që të vazhdojmë po njësoj, madje për të çuar më tej, kemi marrë masat duke evidentuar të gjitha ato raste të cilat kanë qenë të zvarritura në zyrat e hipotekave dhe ndodhen sot dosje pas një lloj përgjigje për qytetarët. Prandaj do t'ju nxisja të gjithëve që të vazhdoni të shkruani tek platforma dhe të adresoni problemet tuaja. Faleminderit. Diçka më shumë lidhur me faktin që ndërkohë në ndërtimin e Ministrisë së Drejtësisë po përgatitet edhe reforma e bashkimit të këtyre zyrave. Pra nuk do kemi më
nga një anë aluizëm, nga tjetër hipoteka dhe kështu me radhë, po do kemi një agjenci kombëtare të titullit pronësisë, ku me një stacion do trajtohen të gjitha çështjet që lidhen me pronën, dhe do marrë fund një herë mirë dhe ai tmerri i pafund që shkon te Aluizni ta jep, shkon te hipoteka ta njef. Ju e dini mirë, këtu ka plot raste që ne i kemi ndjekur dhe i kemi zgjidhur, po diskutoja me Daulantin, dhe në hipotekën e Elbasanit, unë kam parë dosjen, mbas zgjedhjeve, janë gjendur atje, mbi 4.000, apo jo, dosje, njerëzish që pristin të hipotekoheshin pasi ishin legalizuar. Mbi 4.000. Për çfarë rinin atje mbi 4.000 dosje? Stivosur, vendosur atje, si ato bananet, edhe pristin që se cili t'ju dilte për Zot në forma që dijen. Vetëm në këtë periudhë të shkurtër janë procesuar 420 dhe këtu ka njerëz që do të jenë përfituesit apo kanë marrë apo do t'i marrin ditën e vijim dhe kështu do të zmontohet gjithaj stok i madh dosjesh që prisin aty me vite mbasi kishin marrë lejen e legalizimit. Dhe kishin shumë drejt njerëzit ndonjëherë kur shkonim ne për shpërndar lejen e legalizimit që na bënin dhe ironi që mirë që ne jepni këto, po prapë ne mbetemi pa hipotekë. Kjo reformë do bëjë që tjetë cikël i mbyllur dhe që kërkesa të mos shkojtë bëjë xhiron e institucioneve dhe qytetarët mos bëjnë xhiron e dyerve dhe xhepave. Quhem Fiqera Dervishi. Përshëndes kryeministrin dhe gjithë stafin e këtij drejtues. Sot kam ardhur këtu për të shprehur problemin tim që kam patur me legalizimin e shtëpisë. Që në vitin 2005 aplikova, filloi një kalvar, ish qeveria kaluar drejtorat, vetëm thoshin lind numrin telefoni se do ju marrin. Edhe ik. Zë radh ik mbaroi. Erdhi drejtori i ri, në legalizim, arrita ta marrë legalizimin, po filloj kravallit tjerët në hipotekë. Kam 2 vjetë që e mora legalizimin dhe hipotekën se merja dotë. Nuk i njohë me emër, juristja më thoshtë të shkonë në bashki. Shefi urbanistikës thoshtë jo, do ikisht të hipoteka. Po prisë do mlidhemi sot, do mlidhemi nesër. Një 2 vjetë e papame. Prita, kam gjuar kryeministri në Berat, nuk e di para një muaj që fole kush man le legalizimit të pajisëm hipotek. Desh të eva televizori. U drejtova tek drejtori ri, duhet të përshëndes zotin Mike Lendisha. I thirë u ristën, prap ishte pa mundur, smarova punëtetën, vojtat premten, prap su bante. Thirë një u ristë të re, arrita që sot më ka marrë në telefon, shpesoj të kemë certifikatën, sepse aqë këtu në kartë që unë shinanës. Të falendoj kryeministin dhe stafin edhe herë. Përshëndetje të gjithëve për punën që bave nuk nga zgënjeve, që nga viti 2013 që nga premtoj. Se kuptoha televizorin e thyve apo deshe thyve? E ke në regull televizorin? Po e ke në regull televizorin? Jo, e shpëtoj, sepse në zgjidhi problemin drejtorin. Shpëtoj televizorin? Ani unë, në fakt, drejtori ma dha certifikatën mua para se tyja këtu, merë certifikatën. Se dhe drejtori ishtë djali mirë, po e kuptoj që o ti me certifikatën, o drejtori merë të lirimin nga puna. Sot, kështu që erdi me vrapë për certifikatën të atë. Prandaj duhet bashkëqeverisja. Duhet ruhemi nga drejtorët. Po duhet ruhemi bashkarisht. Se drejtorët e kanë të rezi, kush e ha, jemi unë e ti. Po s'punoj drejtori, mus beson më njëri, ty s'baron puna. Kështu që ne dy duhet bëjmë bashkë, edhe drejtorët në shërbejnë edhe. Që mua të bëhet puna, ty të mbaroj puna. Tani, sigurisht që ne kemi artu të themi se
sa mirë është platforma dhe sa gjërat mira mund të bëhen duke marrë pjesë, po pa tjetër që si që nga ka ndodhur edhe në rastet tjera, kur kemi bërë këto takimet bashkëverisjes gjatë qëndrimit qeverisë në ditën e një qarku caktuar në një muaj caktuar, ka probleme që janë pas zgjidhur, ka njerëz në sallë që kanë probleme pas zgjidhura, kështu që biseda është e hapur, nëse dikush do të marri mikrofonin edhe të ngrej një problem, një shqetësim, një ankesë, një kërkesë për tatimet, për doganat, për OSHE-n, për hipotekat dhe këto Aloizin nuk diskutohet, dhe me radhë për gjithë institucionet ku i duhet trokisni, shërbimin social, ndihmën ekonomike, e me radhë dhe me radhë. Jepja pak mikrofonin zonjës atje. Jo, nuk më duke është zonjë, ullu se thash zonjës. Zonjës atje jepja. Mikrofonin. O djallë, nuk ka nevojë se si e pjesë e kësaj. Jepja zonjës mikrofonin. Jepja pak. Ju përshëndes shumë, kryeministri, me gjithë shokët e tij sa kanë ardhur, nuk di, jam i moshë me 4 vjet shkollë, kështu që si di ato të gjitha. Unë sot kam marrë këtu me bëj takim me ty. Mirë, dakord. Atëherë takimin ta bëjmë mbrapa bashkë. Jo, të flas. Nëse ke në një gjë konkrete për të thënë. Do flas. Jo, nuk janë çeftas. Jo, nëse ke. Ta ndjojmë publiku gjithë. Nëse ke diçka konkrete. Një çështje konkrete. Po, konkrete. Po. Në vitin 2004, unë kam 25 vjetë që kam marrë ke rapi teqes, i thomi na ke rapi mozit. Masi, kam nejtë në tunel, të mund që më shafi këtu pri halëve, me i qunë të smun. Me buk pa buk, e din gjithë ta që më njofin. Në të ngrihem ta qytetarë të Elbasoni që më njofin, të thonë kjo gru, është si familje mashtruse, hajdute. Të lutem, nuk ka nevojë se jemi të sigurt që nuk je. Jo, e ka mund të thuaj problemin, kush është problemi? Prit. Jo, nuk pres, problemin. E prun zoti marr që bona i çik shtëpia. Me çunën e smun aty. Dy vllaznit në mund ti të smunmit. I vogli ungrit, e në ngriti shtëpia të tjera. I ngriti vetëm për s'kishim lek, se nuk do qorri sy dal. Në vitin 2014, kur unë jam mi pyll, nuk jam as në autostrada, as vit verdh, as kush. S'kam zënë planimetri fare. Unë ngritën, ma prishën, ma ka prishë, kujti ma zbiu, ma s'ma qosen. Tre mujmë ka bo presion, policia Elbasanit, gjdo të shtunë, gjdo të dilë. Në mërëshin, në fugot, në qojnë polici, qa këm bo, cilë këm bra, cilë këm pre, e në mëshemë. Por tashi, kush është qështë e tashi, konkretisht? Tashi, qëfar kërkon, tani, që po flasë? Unë kërkoj drejtën të me për qarë, kur onë shpia t'i këm proces legalizimi si gjithë tjere. Dakord, e kuptoha. Gjitha e t'i urmin, i këm letrat aty. E kuptoha, okej. Për qarë të mbojnë mu, qarë këm bojnë të mbojnë presion policia Elbasanit. Dakord, e kuptoha. Ka qenë qëri ma, ka qim lula. E kuptoha, falim dhe. E me shok tjerë. Dakord, jepja mikrofonin djadit, e kuptoha, do ta, jo, o zonjë, t'lutem, e kuptoha, do ta ndjekim këtë qështje pra. Janë, qartë, jepja pak zotris mikrofonin, falim dhe, shumë falim dhe. Shumë falinderit. Edhe ti të kemi shëndosh edhe të kemi me jetë gjatë. Shumë falinderit. Falinderit. Urdo, zëtri. Falinderit. Afrojë qikë mikrofonin për deshe? Nga Sopot e Librazit. Banoj këtu. Jo shjetësim 20 janarë kemi qenë bashkë. Lutëm tani, më thuj problemin konkret. Qëfar ke një qështje konkrete? Gjusë minute. Ska më problem, pare. Ska problem? Po ti e në regullë, jepa dhe kujtë që ka problem. Jo, ska më regullë. Mizit e janarë kemi qënë bashkë, në mëgjesë, unë, ti ke qënë duke për cilë, 4 vlezit tohën, 4 shokët tohën atje, dhe në mëgjesë, një ishë kërë ministrë, tha, qatëra regullë,
një ish zëvendës kryeministri, tha me kohë falare. Me 91-shin, 4 protestuesit e Shkodës që nuk ishin marrë edhe leje, po ishin protestuesit, janë shpallur dëshmorë, kurse këta, tash të gjitha ato të tjera do të bëhen, por e para do të bëhet të drejtësia një, dhe kjo besojmë që do bëhet, vetëm këto, unë jam një nga protestuesit që janë të gjithë me qindra mijëra. Këto e thonë, se të gjithë kanë probleme, gjithë kanë përpunësi, po kjo është kërkoja. Dakor, faleminderit, të kuptova. E qartë. E qartë, e kuptova që ishte për reformën drejtësi, me gjithë se e the pak ire, pak gjatë, jepja pak zotnisë atje. Jo, mbrava, po, faleminderit. Përshëndetje, zotë kryeministër. Dëgjova atë ministrin e jashtëm për çeshjen e dokumentave. Është punuar jashtëzakonisht mirë, por nuk e dëgjova këtu që është biseduar diçka për pensionistët, për pensionet, ato që i kanë gjysë pensionit. Ja, këtu e kemi, që e ta thotë? Që u jepi përgjigje? E dëgjova, s'ka nevoj, u kuptua. Jo, kam paguar 14 vjetë. Një minutë më. Zoti ministër, dil jepi llogari qytetarit. Ajde merë mikrofonin. Një sekundë, kam tjetër pyetje. Një sekundë, kam tjetër pyetje. Pyetja juaj është shumë e drejtë dhe shumë dhe shqetësimi juaj është shumë i qartë për ne. Edhe gjatë mandatit kaluar janë bërë disa përpjekje në këtë drejtim. Është finalizuar një marrëveshje për njohjen e kontributeve me Belgjikën, me Kanadan. Jemi në proces diskutimi me Italinë dhe me Greqinë. Nuk është një çështje e karakterit politik, pra nuk është se këto dy shtete nuk e njohin si çështje, por ka të bëjë me aftësinë e tyre për të paguar. Por është tek paketa që ne e diskutojmë me Greqinë. Dhe në që se do huazoj atë që ka tha Zysha me përshkallëzimin e vertikalizuar, kemi fillimisht çështjen e vulës apostile, që qytetarët tanë që jetojnë dhe punojnë atje nuk do të paguajnë më atë kuotën e famshme për çdo dokument, që shkonte në total 6.7 milion euro. Jemi pranë finalizimit të njohjes patentave apo lejes drejtimit të automjeteve dhe natyrisht do të punojmë edhe për elementin që ka të bëjë me njohjen e kontributeve, por më lejoni t'ju them që pavarësisht se është prioritet shumë i madh i punës tonë, nuk është thjesht një çështje e karakterit politik, pra është një çështje e karakterit financiar. Nuk na takon ne këtu të bëjmë politik me shtetet tjera, por mund t'ju kujtohet, besoj fare mirë, që Greqia para pak kohësh pati një krizë të rëndë financiare dhe natyrisht do t'i duhet pak kohë për t'ju përgjigjur këtij lloj detyrimi. Të njëjtën gjë jemi duke bërë edhe me palën italiane. Faleminderit. Kush e do fjalën? Jemi pak djalit aty, kanë atë djalin. Po. Hajde pak se jemi pak zhytur në errësirë. Zotë kryeministë, faleminderit. Unë jam jeshilës Mishi. Kam që në 2008 me licencë. Në 2014 vjenë gjobë 1 milion lekë. Në 2014 nuk arë gjobë akoma se s'ka arë 2014. Në 2014, oke. Në 2018, në 22 janarë, një gjobë 1 milion lekë për Mishin. Mishin i gjithë me vullë, i vullosu, unë thërë me kushte. Nuk e di pse. Edhe jërë, kush është shqetësimi? Shqetësimi është që më kanë vonë pa drejtë. Gjobë 1 milion lekë. Po. Ja, Ministri i Bujqësis të japi përgjigje për këtë qështje. Nuk e njo problemin, po bashkëverisja që po prezentojmë sot është një mënyrë për të... Për 5 kile? është një mënyrë për të adresuar ankesën. Çdo procedurë, çdo gjop ka dhe një kohë për të bërë ankesën administrative. Dhe patyshim që
mund ta bësh drejt për së drejti, mund ta bësh edhe përmes bashkëverisjes, siç u tha këtu, e tha kryeministri, në kohë reale, pra më njëherë, ajo vjen në tavolinën e ministrit, ankesa. Unë nuk e di nëse qëndron apo jo ankesa tuaj, mbase keni të drejtë, nëse keni të drejtë do të vendoset e drejta në vend, por duhet të them, duke shfrytzuar rastin që ka ardhur koha që të gjithë së bashku, të gjithë ata që janë operator ushqimor, ta ngrenë standardin. Duhet ta pranojmë që siguria ushqimore në vend nuk është në nivelin që na takon. Mund të jesh në rregull, por ka të tjerë që s'janë në rregull. Ndaj e shfrytëzoj edhe një herë këtë mikrofon për t'ju thënë të gjithëve që kemi filluar një fazë të re ku edhe tregtimi, edhe prodhimet ushqimore në përgjithësi, mishi në veçantë nga thertore dhe deri te përpunimi, duhet ngrihet në një standard tjetër në mënyrë që t'i japi mundësi ekonomisë shqiptare të eksportoj, se sot për sot i kemi dyert e mbyllura për këtë arsye, për standardin e sigurisë ushqimore në vend. Por ankesa tuaj, qoftë drejt për së drejti në rrugën administrative, qoftë përmes platformës bashkëqeverisjes, që është rruga më e shkurtër për të shkuar te ministri dhe te kryeministri, do të marrë një përgjigje brenda 10 ditësh, siç është rregulli ynë. Faleminderit. Është shumë e rëndësishme që të ritheksohet, mos prisni, mos humni kohë, mos kërkoni rrugë të tjera, t'lutem, mos kërkoni rrugë të tjera, bjerini shkurt, hyni në platformë dhe bëni ankesën tuaj. Për para disa ditësh, u ankua një sipërmarrës, cili t'i kishte ardhur shpirit majtë hundës me sa duket. Si për marsit, si puna juaj që folet tani, përgjithsisht nuk e ndjekin këtë rrugë, janë mësuar të paguajnë rrushvet, për fat keq, dhe me njëherë, u vunë lëvizje mekanizmat për katës dhe inspektori për katës, një inspektor që i nxinte jetën pikërisht për punë ushqimi, nuk kam parasysh tani cili produkt, u arrestua. Por ama, mjaftoi fakti që ai sipërmarrës denoncoi dhe i doli për zot denoncimit. Kështu që në rast se juve ju kanë vënë 1 milion gjob, që ju e konsideroni të pa drejt, po mund tjetë dhe e drejt, se ti thuj jam regull, unë dhe tani nuk kam takuar asë një shqiptar që thotë si jam regull. S'kam takuar. Këtu edhe kryetari opozitës nuk thotë si jam regull kur duket që s'është regull. Më mënd një kasap. Por, çështja është që nëse mendon që janë rregull, duhet me njëherë të ankohesh. Me njëherë të ankohesh dhe me njëherë të kërkosh drejtën tënde. Nuk mund të pagush 1 milion lek gjob dhe ta lësh të kaloj, po qese ke bindjen që je në rregull. Dakord? Tani Ministri i Financave do thot të diçka lidur me këtë çështje për raportin midis sipërmarrjes edhe administratës që shpesher e te kalon të drejtën duke u sjellë në mënyrë të gabuar dhe besoj do t'ju inkurajoj për të shkuar drejt platformës që ai e ndjek me një vëmendje shumë të veçantë. Besoj që pas një përpjekje prej 5 muajsh kjo iniciativë e kryeministrit, pra platforma e bashkëqeverisjes, është kthyer vërtet në një institucion dhe tashmë nuk është e pazakont që në përditshmërinë e punës së qeverisë të fillojë e para platforma e bashkëqeverisjes. Pra nuk është as pak e pazakont ajo që ministri në momentin e parë të punës vet merr mbi tryez të gjitha ankesat e qytetarëve dhe fillon punon me koordinatorët dhe me stafet për t'i dhënë drejtim. Dy fjalë për sa i përket ankesave që kanë të bëjnë me sipërmarrjen apo edhe me qytetarët që kanë të bëjnë me institucionet e Ministrisë së Financave dhe Ekonomisë. Një përpjekje shumë e madhe është bërë, kryesisht me thjeshtimin e procedurave, patjetër shumë ngelet për të bërë, patjetër që në teren ka dhe tejkalime të së drejtës administrative dhe i kemi prekur, i kemi parë
i kemi zgjidhur apo i kemi referuar në apelim. Rrugë gjatë ngelet për të bërë, megjithatë unë duhet të përmend dy element që kanë qenë iniciativa në funksion të thjesësimit të procedurave dhe reflektimit të problemeve që ka si përmarrje. Një është së fundmi në drejtorinë e përgjithshme të doganave, është zgjidhur një hall i madh prej 27 vitesh. Deri më sot, si përmarrja do duhet të takonte doganierin dhe të negocionte vlerën që duhet paguante në dogan. Sot, në përmjet vlerësimit të përqëndruar, pra digitalizimit, thjeshtëzimit të kësaj procedure, vlerësimi doganor në importe bëhet nga një qëndër në drejtorinë e përgjithshme të doganave dhe si përmarrja nuk ka asnjë kontakt në këtë aspekt me doganierin. Në të njëjtën kohë, në datime janë 13 shërbime tashmë online që kanë zhdukur realisht radhët në këtë departament, janë shpëtuar për si përmarrjen 56 vite në një vit, të kostuara janë miliona lek e miliona patjetër dollar e euro. Megjithatë, siç e theksoi edhe kryeministri, në teren ka shumë punë për të bërë, qoftë për të përmirësuar punën e hetimit dhe zbatimit, qoftë për të përmirësuar atë le të themi marrëdhënien e përditshme të administratës me sipërmarrjen. Deregulimi, reforma e deregulimit vazhdon. Më besoni, si qytetar, jo si antar i kabinetit, platforma është kthyer në një instrument i fantastik në duart e qytetarëve për të zgjidhur institucionalisht dhe drejt për drejt hallet dhe problemet që kanë. Faleminderit dhe do vazhdojmë të mundohemi ta thjeshtojmë e ta përmirësojmë marrëdhënien me ju dhe me sipërmarrjen. Ka një shqetësim, po, zotëri Stu, jepi pak mikrofonin. Një minutë, zotë, ja, e mori ja i zotë një adëshi, s'ke që e bëmë. Po, përshëndetje, zotë i kryeministre, mirë se erdhët në qytetin tonë të Elbasanit. Unë jam shumë i kënaqur nga qeveria juaj se reforma që kanë marrë janë shumë të idhra, po janë shumë të mundësueshme për të duar shtetin shqiptar dhe Shqipërinë që duam. Dhe i roj qeverisë juaj dhe gjithë administratë shtetërore të zbatoj ligjet dhe të ndihmoj këtë popull që, si që thamë, dhe shumë para folës nuk gjenë zilje. Edhe zilja ka filluar. Tani unë kam një kërkes, duke qenë banori i qytetit Elbasanit, që rruga Elbasan-Tiranë është një kërkes që ndjojmë çdo ditë në opinion, jo për vetëm për Elbasanit, po dhe për linë që foli zoti Taulant, Librazhit, po deri në Korçë, dhe kjo do na ndihmoj shumë. Në opinion e dashur, kemi dëshirë ta mbaroni sa më shpejt. Dhe u përgëzoj në punën tuaj të lavdishme. Këtë çështje duhet ta marrë përsipër kush e ka përsipër ministri i infrastrukturës. Sot është marrë vendimi që mbaron deri në fund vitit. Ai e ka në dorë vetë, o ta mbaroj, o të mbaroj. Ju faleminderit. Faleminderit, në fakt vendimin e deklaroi kryeministri, kështu që ne na mbetet ta zbatojmë. Fatkeqësisht do duhen dhe ca para më shumë, kështu që edhe ministri i financave do ndaj barrën me mua, por ne do ta bëjmë mundur ta mbarojmë atë rrugë dhe Taulanti në prezantimin e tij e tha mirë, fatkeqësisht është një nga ato projektet që nuk është bërë siç duhet, por për ne ka prioritet dhe rruga duhet mbaroj, kështu që unë garantoj. Menjëherë me lëvrimin e fondeve, ne do të bëjmë të mundur që kjo rrugë të përfundojë sepse ka mbetur vetëm një segment dhe kjo është shumë e sigurt. Kështu që realisht dhe me që mu dha rasti, ju përgëzoj të gjithë dhe që merrni pjesë te kjo platformë në vendet në ku ka një shërbim ekselent ndaj klientëve ka një aksiom. Klienti ka gjithmonë drejt. Edhe qeveria jonë nga ajo është nisur. Qytetari ka gjithmonë drejt, pra me këtë premisë. Pastaj verifikohet nëse ka drejt apo jo. Por premisa është shumë e shenjtë dhe ne do ta respektojmë deri në fund. Mi unë ju falenderoj shumë edhe në mbyllje fjallën e ka koordinatorja kombëtare bashkëqeverisjes Elisa Spiropali. Shumë faleminderit kryeministër,
Mirëmbrëma të gjithëve, shumë kënaqësi që jemi në Elbasan pas një turi takimesh në për disa qendër qarqe për të prezantuar platformën e bashkëqeverisjes. Në fakt, kjo platformë në këto pak muaj që është lançuar ka mbritur një sukses modest, por domethënës. Kemi rreth 16.700 klikime në këtë portal, kemi mbi 5.300 ankesa, nga cilat 4.100 kanë marrë zgjidhje, pra 4.000 njerëz me emër, me mbiemër, me familje, me halle, kanë marrë një përgjigje të shpejtë në këtë platformë për probleme për cilat ata mund t'jenë zvarritur prej vitesh. Në nivel lokal, nga 550 raste që na kanë ardhur, kanë marrë përgjigje 4.300 dhe tjera janë shqyrtim, po janë brënda afatit, kemi rreth 120 nisma qytetarësh. Vetëm para pak javësh, ne ishim në Urën Vajgurore, ku qytetarë të një lagjet quajtur Guri Bardh, prej 25 vitesh, vuanin çështjen e ndotjes dhe të sëmundjes për shkak të guroreve në atë zonë. 50 qytetarë, 50 familje u bën bashkë, shkruan platformë dhe kryeministri i vendit vajti në Gur të Bardhë, në Urë Vajgurore, për një interpelancë me këto qytetarë. Ministri i Mjedisit dhe i Turizmit ka pezulluar gjitha licencat dhe janë duke u verifikuar një për një ata që kanë bërë shkelje. Qofshin këta pronar të guroreve, apo qofshin këta inspektorë cilët nuk kanë bërë detyrën e tyre, po për shkak të korruptimit, apo për shkak të lidhjeve partiake, apo klanore, i kanë mbajtur në këmbë këto gurore. Kështu po me rastin e qytetarëve cilët vendosën të propozonin një nisë ministres arsimit për nxënësit e tyre, pra për fëmijët e tyre cilët jo vetëm mbanin kurriz një çantë shumë të rëndë, por dhe orët i kishin të gjata. Nisma 3 lëndë në 6 orë është një nisëm që lindi pikërisht si rezultat i kontributit të këtyre qytetarve për fëmijët e tyre në platformën e bashkëqeverisjes. E të tjera nisma që mund t'i përmend, janë bërë 3 interpelanca me ministra për çështje të caktuara, si rasti i naftëtarve për shembull të Ballshit e tjera. Pra është një platformë ku mund të adresohen jo vetëm çështje vetjake dhe personale, pra halle njerëzore, por edhe probleme komunitare. Çdo njeri që bëhet pjesë e këtij koalicioni është në fakt një deputet virtual. Një deputet që përfaqëson veten, përfaqëson familjen, përfaqëson komunitetin e tij, qytetin, qarkun dhe në fund fundit përfaqëson shumë nga problemet me cilat ne ende përballemi në administratë. Administrata sigurisht nuk është aty ku ne do donim, ka ende probleme për sa i përket parazitizmit, për sa i përket korruptimit, zvarritjes, paaftësisë. Mund të jenë aty për arsye të tjera përveç meritës, mund të jenë aty se kanë një lidhje, se kanë një kushuri, se janë pjesë e një partie e tjerë, por ne jemi të vendosur që ta bëjmë të ndryshim së bashku me ju. Kështu që ju lutemi të bëheni pjesë e këtij koalicioni të madh. Dhe ashtu si që kemi premtuar në zgjedhjet e 2017, së bashku me kryeministrin, që do qeverisim jo me partit, jo me fisin, jo me tarafin, nuk do qeverisim për pushtetarët, po do qeverisim me qytetarët. Kjo është thirrja jonë dhe pa kontributin tuaj kjo nuk mund të ndodhi. Rastet e qytetarëve këtu e dëshmojnë se sa të shpejta janë zgjidhjet në këtë portal, pas atij ekrani që ju shikoni, nuk ka vetëm virtualitet, po ka 25 koordinator që janë të vendosur pra ministrive, në kryeministri, i marrin problemet në kohë reale, i çojnë në tryezën e ministrit. Në çdo mbledhje qeverie, kryeministri dhe ministrat shikojnë listën e problemeve sa prej tyre janë zgjidhur, në cilat ministri e më radhë, dhe na lejon dhe ne të bëjmë një analizë mbi situatën e administratës, sektorëve të ndryshëm dhe ku duhet të bëjmë ndryshimin që më në fund kemi një administrat që i përgjigjet Shqipërisë Europiane. Faleminderit nga zemra dhe uroj t'ju takoj edhe virtualisht në portal. Faleminderit shumë.